Hetimet për vrasjen e Xhelal Reçit kanë forcuar dyshimet se ish polici u ekzekutua nga vrasës me pagesë, ndërsa krimi mund të jetë pasojë e konflikteve të birit. Besnik Reçi mësohet se ka qenë i dyshuar si i përfshirë në disa ngjarje kriminale të ndodhura në Fier, Durrës dhe në Lezhë. Burimet thonë se ai është shoqëruar disa herë dhe është marrë në pyetje, por blut nuk kanë arritur të provojnë kurrë dyshimet e tyre, ndaje kanë lënë të lirë. Përfshirja e tij në grupe dhe ngjarje kriminale dyshohet se ishte shkak edhe i atentatit që Besnik Reçi i bën në gusht të vitit të kaluar në Shëngjin, ku ai u sulmua me armë zjarri në kohën kur në makinë ishte me gruan e fëmijët e mitur. Personat me të cilët mendohet të ketë konflikte Besnik Reçi janë marrë në pyetje nga hetuesit, por janë lënë sërish të lirë pasi për asnjërin prej tyre nuk është arritur të provohet se mund të ketë lidhje me ngjarjen. Vrasja e Xhelal Reçit u filmua nga një kamerë sigurie, por pamjet nuk kanë ndihmuar në identifikimin e autorëve, të cilët mbanin në kokë kapele dhe mbulonin fytyrën me maskë anti-Covid. Mënyra e veprimit dhe fakti që ata nuk lanë gjurmë as në vendngjarje dhe as në makinën që përdorën për krimin ka forcuar dyshimet e grupit hetimor se kanë të bëjnë me vrasës me pagesë dhe një ngjarje të mirë organizuar. Hetuesit mendojnë se ekzekutorët e ish-policit mund të jenë nga Fieri, zonë në të cilën ishte vjedhur edhe makina që ata përdorën për vrasjen. Në vendin ku dogjën makinën afërsi të lumit mat në Milot, autorët besohet se priteshin nga një tjetër mjet dhe nga aty kanë udhëtuar në drejtim të Shkodrës. Për të zbuluar lëvizjet para dhe pas vrasjes, policia mësohet se ka sekuestruar pamjet e kamerave të sigurisë në biznese përgjatë autostradës.